Jo, nuk do e kishim rrugën e lehtë, po nuk e mendoj njëri që blindimit ishte aq i madh konkret. Pasi ai u mohua nga vetë drejtuesit e Partisë Demokratike. Në momentin e fundit. Mos e harrojmë që pati një insistim tyre pavarësisht pyetjeve që u bën. Dhe normal zemërimi i njerëzve është i tillë që do shpërthej dhe në forma dhe mënyra të ndryshme. Dalim tek pjesa se si u realizua ajo dhuna që pretendohet dhe thirrja nga prokuroria, ne kemi qenë dëshmitar, dhuna erdhi nga lart. Goditjet e para përgjatë tentativës për të arritur katin e dytë nga antarët e Partisë Demokratike, kanë ardhur goditjet nga lart me bombulat zjarfikse, kanë ardhur edhe me lëndë shpërthyese, se ishin lëndë bomba shurdhuese apo jo, këtë ta ndaj prokuroria, sepse ne ishim aty dhe i gjuam dhe i pam, me goditje me karike, me goditje me tavolina, dhe reagimi sigurisht do kishte kundër reagim, dhe është mosen e njerëzore dhe natyrore që një antari, një familje, kërkon që të hapë portën e shtëpisë tij. Mjetet që përdor janë mjetet që ai i ka në dispozicion në një rrethan rastësore, ka goditur me grusht, me shqerm, apo me një mjet tjetër.